Befason Rama, jam i gatshëm ta bëj Bashën pjesë të fitores. Kryeministri Edi Rama ka befasuar me deklaratën e tij gjatë konferenës për media për reformën zgjedhore, ku tha se është i gatshëm ta bëj Lulzim Bashën pjesë të fitores. Por shtoi kryeministri më tej nuk është i gatshëm që bashkë me grupin e Partisë Socialiste të bëj gjithçka që vetë ai të humbas. Është e qartë se unë nuk punoj që PS të humbas. Unë jam i gatshëm ta bëj Bashën pjesë të fitores, por nuk jam i gatshëm të punoj me gjithë grupin e Partisë Socialiste që të bëjmë gjithçka që të humbasim. Ky nuk është ndryshimi I rregullave të lojës fare. Rregullat e lojës janë të gjitha të shkruara në marrëveshje. Ky është një ndryshim që fut qytetarët në lojë më shumë se që janë deri sot. Nga ana tjetër, kush kërkon alibi për të krijuar situata konflikti, tha Rama.